Alo. Po. Jakupin nga Mërgata, nga Zotri Jakup, qysh je? Vallaj mirë, ju? Gëzohem, mirë edhe ne, mirë, faleminderit. Gëzohem edhe unë që jeni ju mirë edhe kaloni mirë. Shumë faleminderit. Kush bën jetë më të mirë, më thuaj? Pa, jetë ma luks e ma të mirë edhe më shetitje tona i bojnë ju në Kosovë. Po? Këtu në mërgatë, në Gjermani edhe në shtetet europiane më duket se puna e luksi këtu janë të largume prej për jete. Pa shumë bojnë luks. Po. Punë, 8 orë punë kur gjetë e shpia nëse është e martuna nena, është e zonën me fëmija nena, ose fëmijë në shkollë, ose në qedhe fëmijëve, ose nena do të thotë, ju në Kosovë, na që jetojmë në Kosovë, është shumë, shumë ma jeta ma komode, ma lukse, ma tëna. Mirë. Faleminderit. Faleminderit edhe për juve për telefonat, kalofshi ditë mirë. Tung, tung. Mirë.